Tragjedi në Shkodër, 12 vjeçare si merret jeta me armë gjahu. Një ngjarje tragjike ka ndodhur në qytetin e Shkodrës. Nga raportimet e para mësohet se një vajze të mitur i është Marieta, në rrethana ende të paqarta. Në orën 16:05 minuta është paraqitur në spital e plagosur me armë gjahu çifte. Shtetasi e mitur EG, 12 vjeç banues në fshatin Bakserjoll Velipoj, Shkodër. Voglushja ka ndruar jetë në spitalin rajonal Shkodër. Nga hetimet paraprake mësohet se ngjarja ka ndodhur aksidentalisht në banesë. Në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër, veprimet po kryen me grupin hetimor për sqarimin e rrethanave të ngjarjes së rëndë.